Shqipëria ka regjistruar normën më të ulët të vdekshmërisë foshnjore ndër vite. Sipas dhënave të Instat, në vitin 2022, ajo ra në 6.5% për 1.000 lindje, nga 8.4% që ishte një vit më parë. Mjekët e lidhin këtë fakt me rritjen e ndërgjegjësimit të grave shtatzën për të kryer kontrole të rregullta. Numri i vdekshmërisë në lindje ka të bëjë shumë me cilësinë, nivelin, cilësinë e shërbimit mjekësor, me nivelin ekonomik dhe në gjithçka e lidhur me mënyrën e ndjekjes së shtatzanisë gjatë gjithë kohës të 9 muaj. Por, cilat janë disa nga shkaqet të cilat sjellin humbjen e jetëve të foshnjat? Shumica atyre janë anomali që mund të jenë të depistueshme ose jo gjatë ndjekjes së shtatzanisë gjatë 9 muajve dhe komplikacione gjatë aktivitetit të lindjes. Dhe këto janë sëmundje të lidhura si me sëmundje gjenetike, sëmundje të trashëgueshme ose jo. Në raportin për vitin 2022, Instat njoftoi se kanë humbur jetën 161 bebe, ku në 52.8% të rasteve shkak janë bërë sëmundje që shfaqen në periudhën rreth lindjes perinatale. Që prej vitit 2015, numri të vegjëlve të cilët humbin jetën në vitin e parë ishte ndër më të lartit në rajon.